sorbuo si bashkim të Europian, është një debat që bëhet nga këtu e më shumë se para një dekade. 2004-2007 ishte periuda të themi, e integrimit të vendeve tjera të Europës lindore, etj. U shoqërua me këtë debat. A është sot? Sigurisht që është sot. A është ky problem, ai që ne na penalizoi, po sigurisht është edhe ky si problem. Do të jemi të pandershëm nëse do themi, jo, nuk ekziston ky, ekziston si problem. Sepse ndryshe do të ishte një radhë. Patjetër, në mënyrë absolute është problem. Lider botëror dhe europian që e thënë. Është qartësisht si problem ky Sokol. Nga ana tjetër, a është e vërtetë ajo që thot opozita? Po sigurisht është e vërtetë ajo që thot opozita. Më thoni se cili nga shtetet që kanë aspiruar për të hyrë në Bashkimin Evropian, po e marr nga 90-ta e këtij gjithë them historikun themi e marrëdhënieve të lindjes me Europën, më thoni një vend të ngjashëm që tiet në raport me kriteret e Kopenhagenit. Një mizerabël siç është Shqipëria sot. Shqipëria sot, shumë kriterin politikë është një tmerr. Është një vend i cili jam dakord sepse nuk e thanë ligjërat drejt, por zoti Bushati, nëse ne do ta marrim në analizë ato i tha, po oj këtu që Shqipëria është një krizë sistemi. Dhe kjo është e tmerrshme. Dhe nëse ne themi që Shqipëria është në krizë sistemi, sepse nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lartë, kemi bërë zgjedhje me një parti, opozita është tërësisht jashtë sistemit. Më thoni, a mundet që ne të ngrem një pretendim në portat e Europës, dhe themi, na pranoni? Europa, sigurisht Europa nuk merret kush e ka fajin në Shqipëri, doli ky nga sistemi, apo ky tjetri bëri zgjedhjet vetëm, nuk merret me këto. Europa shikon, i bën një skaner sistemit Shqipëri dhe thotë, ky është një vend zotëri, jo normal, është jashtë çdo standard, absolutisht jashtë çdo standardi për të pranuar, jo të futet tek ne, po nuk do të ketë kurajën që të trokas tek ne. Kjo është situata reale, në qofse ne duham të shikojmë ndershmërisht atë çfarë na ka ndodhur. Ka përdorur, sepse më kujtua dhe ma rikujtoj me këtë që tha, zoti Bushadi, ka përdorur në një intervist, nuk e di me kë, në një prononcim, një frazë, jemi në një labirinth vetë mashtrimi. Do më thonë, të thua shqemi një labirin vetë mashtrimi, do thotë praktikisht ti ke azgjesuar gjithë sjellën politike të partisë tënde. Pra, gjithë përgjegjësinë ja lë... Labirin dhe vetë mashtrimi, do të thotë që ne, zotërin dashur, kërkojmë të gjejmë fajtor, të eksportojmë fajn, të projektojmë dështimin tonë diku tjetër, por në fakt... Ne jemi ne fajtorët. Ne jemi ne fajtorët. A thotë një gjë korekte, po sigurisht thotë një gjë korekte. Thotë një gjë korekte, por them do të ishte shumë korekte, ma dje do të ishte shumë efektive, në qofë se kjo nuk do thuaj tani nga zotë Bushati, po do thuaj vitën parë, në një akumulim problemesh të cilat kanë bërë që problematikat e sistemit tonë tjetë endemike. A ka progres Shqipëria? Do thonë dhe kjo tjetra. Po sigurisht Shqipëria ka progres, pa diskutim që ka progres. Reforma drejtësi, për shumull, me gjithë nevojën për të korektuar, për të zmusuar, etj., është një sukses absolutisht themelor për demokracinë shqiptare. Pa dyshim që është, por a mjafton vetëm ajo? Nuk mjafton vetëm ajo. Nuk mjafton, sepse në qofë se merë një shikoni, për shëmbull, që nga 2015, 2016, 2017, 2018, përfshi edhe këto 16 muajt e fundit, për shëmbull, një element të mund. Reforma në administratën publike është një kryefjalë. Kemi 30 vjetë që ne nuk bëjmë dot reformë në administratën publike, sepse duke zgjedhur të kemi një sistem partitokratik, e këtu nuk bëhet fjalë për ambasador dhe për konsulit. Këtu bëhet fjalë edhe për me mjaft respekt për ata që fshin, për ata që pastrojnë. Do të jenë patjetër, do të kemi patjetër konsiderata politike. Po them vetëm një element të reformës së administratës publike. Na shoqëron dhe ne nuk e zgjidhim. Futen element tjerë, shtohen element tjerë, shtohet pastaj na vjen një kusht i tmerrshëm Bundestagu, i thotë zotëri dashur, e ju do ta përcaktoni legitimitetin e 30 qershorit me gjykatën kushtetuese. Vetëm aty mund të përcaktohet, po shet mëshpët mendosh. Të mendosh në vitin 2019, një shtet i cili kërkon të shkojë atje dhe t'ia besoj gjykatës kushtetuese të përcaktojë nëse 30 qershori ishte një proces legjitim, etj., që do thotë nëse ky pushtet lokal është legjitim ose jo.
Në ndërkohë nuk kemi azykat kushtuar. Sigurisht, sigurisht. Dhe ky është spiralja, ky është ai rrethi vicioz, jemi brenda, dalim jashtë, jemi përsëri brenda, dalim jashtë, futemi brenda dhe unë prandaj them që ky pakt i kombëtar është një ide shumë e mirë, shumë pozitive, por unë kam frikë se jemi vonë, jemi shumë vonë me këtë. Pse kaq vonë zoti Pushati? Padyshim edhe këto që tha edhe Lubonja dhe edhe Vasiari, pra në farë mënyrë ju keni bërë më shumë se sa skanerin e Shqipërisë, keni bërë skanerin e qeverisë, dhe të mazhorancës ku bëni pjesë. Dhe a ka forca kjo mazhorancë që të pranojë jo paktin Editmir Bushatit, po themi këto shqetësime dhe vërejtje që ju bëni dhe që mund t'i kenë, mund t'i ndajnë shumë veta me ju. Pra, çfarë fare, çfarë përgjegjësie ka qeveria juaj edhe kur ju bëni pjesë, edhe tani kur ju s'bëni pjesë për gjithë problematikën me cilën ne përballemi sot? Dhe na e kanë varur, na e kanë afishuar gjermanët te dera e Bundestagut. E para insistoj në një pikë që edhe një herë them që përgjegjësitë, pavarësisht se kur je pjesë e kabinetit qeveritar, përgjegjësitë janë më të mëdha. Përgjegjësitë e mia në këtë pikë nuk ndryshojnë. Dhe këtë proces që flasim, unë kam pas fatin për ta ndjekur apo për të qenë protagonist nga këndet ndryshme të tryezës. Qoftë si në punë civil, kur negocionin në atërë marveshën e stabilizim asocimit, qoftë si eksponent i shoqërisë civile, minister, kryetar Komisioni Integrimit Europian në opozitë, e kështu me ratë. Në të gjitha vëndet që kemi shkuar, me gjithë njerëzit që kemi takuar, alfa dhe omega, në lidhje me këto proces, unë që të kuptohemi nuk propozoj shuarin e pluralizmit politik. E thash, jam, mbetem dhe do të luftoj për forcën time politike për të pasur alternativën më të mirë për vendin. Por, flasim për reformat themelore të shtetit. Mua sot për sot më rezulton, jo vetëm sot për sot, po edhe gjatë kohës që kam qenë minister, që atë reformë që unë bien 100% dakord me zotin Vasiari, që ndoshta është krye reforma e Shqipërisë, reforma në drejtësi, që në 2016 e kam konsideruar si testi stresit për politikën shqiptare. 3 vjet më pas, unë mendoj që ne ende nuk e kemi kapërdirë dot këtë stres që na jep, apo paranojen që na jep reforma në drejtësi. Dhe po të shofësh zigzaket, daljet nga parlamenti, blokimet, e kështu me radhë, dëshmojnë që ka një frikë, ka një paranojë për reformën e drejtësi. Nga ana tjetër, nuk mendoj që në finale reforma e drejtësi do të preke ata që janë sot në opozitë. Jo, reforma e drejtësi do të shtrijë efektet e saj tek gjithë klasa politike shqiptare. Pra, puna është, a do të bijem ne dakord, a do të jemi në gjendje për të rënë dakord, për ndërtuar sistemin. Në 30 vjet ne kemi provuar. Që ta bëni këto zoti Pushati, sot duhet pranoni edhe ju si mazhorancë, po ndoshta edhe ju si individ brenda saj, që sistemi ka rënë. Dhe duhet pranoni edhe përgjegjësitë tuaja. Nuk themi dot sistemi ka rënë kur biem dakord që kemi një trajektore pozitive nga një ran me reformën drejtësi, po kemi edhe efekte anësore. Tani jemi përballë dy zgjedhje të këqija dhe shumë të këqija. Të mbash një gjykatë që duhet ishte reforma ndërtësish është shkatrim me ndërgjegje një sistemi të vjetër. Po pra po. Po, por që ne këtu po flasim për sistemin politik, jo thjesht sistemin. Dakor, pra, ne tani po flasim për sistemin politik dhe gjërat në drejtë ose sa çfarë si mund të shkosh në Europë dhe ti trokazosh, sepse ju vetë thatë është ajo e komisionit që ne ajo që ne pjesa teknike, pra vlerësimi teknik. Por ama, nuk vjen puna si një vend demokratik, ti nuk mund të thosh sot që je një vend me demokratik. Je një vend bloz nga vipamja e demokracisë. Komisioni nuk është se i bën thjesht tik gjërave. Po të lexojmë me vëmendje rekomandimin që ka bërë komisioni për herë të dytë e lidh me situatën politike në Shqipëri. Ndërkohë, vendet anëtare është ajo që ram dakord gjithë këtu, nuk kishin një vlerësim as për Shqipërinë, as për Maqedoninë e Veriut. Më tepër kishin hallet e tyre të brendshme. Ne kemi një problem shtes. Dakor, nuk kam pyetje, në rast se ne gjithë këto që ju thoni ne nuk e arritëm. Pra, që nuk arrit, që sot kemi boshllogjen institucionale, kemi administratë publike inekzistente, kemi probleme të rënda politike, kemi dështuar në shumë gjëra të tjera. Sigur të gjitha këto ne ti kishim realizuar. Ne do ta merrim hapin e negociateve apo jo? Sepse kjo është një nga themi një nga hipotezat që edhe opozita, që nëse ne do t'i kishim bërë të jo, shtëpis, jo, nuk e ndaj, do t'a kishe shumë vështirë Europa në të jo. Një sekund lutem, qëndrimi opozitës në këtë proces është i pandershëm. E para,
sepse analiza është e gabuar totalisht, e dyta, sepse opozita nuk ka kontribuar fare gjatë këtij viti. Unë nuk e ndaj këtë pamje. E lëm, nuk e thot opozita, e thot Fatos Lubonja, nuk e thot opozita, e thot Fatos Lubonja. Pra lëre kush e ka thënë. Të fokusohemi te çfarë ka thënë. Hajta bisedojmë. Unë edhe herë tjetër mendoj që Shqipëria nuk ka një alternativë tjetër. Është i vetmi incentiv që mund t'i vi Shqipërisë është duke hyrë në këtë proces, pra duke provuar një xhaket, duke provuar një dietë caktuar, për ta thënë kuptimin figurativ fjalës, nuk ka një model tjetër. Dhe sado problemet kemi ne, unë mendoj që Shqipëria i ka hedhur disa hapa vendimtar përpara. Sistemi politik sot është në këtë derexhe për shkak të zhvillimeve të 2019-s, por nuk bie dakord që opozita ka lënë parlamentin për shkak të toneve të kryeministrit aty, sepse 21 janar ne jemi vrarë në bulevard dhe kemi shku prapë në parlament. Në Turqi e morën bashkinë e Stambollit, e morën bashkinë e Ankaras dhe bashkinë e Izmirit me zgjedhje. Në Hungari e morën bashkinë e Budapestit me zgjedhje. Pra nuk e ka vën kusht në pikpyetje këtë gjë në Shqipëri, pavarësisht deformimeve që mund të ketë vota në zona të caktuara të vendit. Dhe ne duhet të kuptojmë një gjë që kjo është si puna biçikletës. Unë e di që të paktën zoti Lubonja e përdor biçikletën. Nuk pedalon dot vetëm me njërin rrot. Vetëm në cirk kemi parë që mund të rrish me një rrot dhe rrin në mënyrë të përkohshme. Pra, këtë proces, nëse duam ta rregullojmë dhe të vendosim binarët, duhet të ulemi të gjitha palet politike. Dakor, dakor, te ajo biçikleta e cirkut kush është ulur zoti Bushati? Ka mund të them unë çik tash ti, çiko. Unë nuk bi dakord në një gjë që thon të dy dhe Vasjari edhe Bushati, që po e thoni që ka rënë sistemi. Unë nuk mendoj që ne na ka rënë sistemi. Problemi jonë është që kemi ngritur një sistem të mbrapsht. Një sistem që, qoftë të përdor fjalët e Edi Ramës, sepse më pëlqen një herë të provokoj duke përdor fjalët e Edi Ramës, po që i kam thënë dhe unë atëhere, është një sistem, tha, ku nuk jetohet si njëri i ndeshëm. Përdorte një sistem. E thash herës tjetër. Një sistem thoshte që edhe Gjermanin e bën të korruptuar. Pra, është një sistem. Dhe problemi jon është ky sistemi, jo që na ka rënë sistemi. Dhe ajo metafora e biçikletës që thot Bushati, është e bukur, domthonë se demokracia është si biçikletë që rreth me dy këmbë ose me opozitë dhe majorancë. Okej. Por ne kemi kalu 50 vjet biçikletë me një këmbë. Dhe sistemi, domethënë sistemi autoritar, autokratik, jo totalitar, është në rritje në Shqipëri, me Edi Ramën, me partinë tuaj. Nuk ka të krahasuar, me qënë se e njofim historinë, me kohën e Fatos Nanës që ka pas 1000 mëkate, por që krijoi aleancë për shtetin, në qofë se ju kujtohet. Do më në qenë ca forca, që qeve partia Aliancë Demokratike, kjo Aliancë për shtetin, bëri ministrë në rritatë cekën, për eklitetë, a për e këtojtë, a për e bërë një kushtet të të bërë një Aliancë për shtetin. Ndërsa, e keqja jonë është që kemi pas ca figura, ku ky është dhe Berisha dalohen në mënyrën më ekselente, që e kërkojnë për shtetin vetëm personal në mënyrën më të plot e para, që është ana psikologjike. Por nuk është vetëm kjo, për mua. Është degradimi i sistemit ekonomik. Do më thënë, foli për Bushati për sponsorizim e partive, që shumë e rëndësishme. Partit, e dinë gjithë që janë, partit, po i quaj bizneses, po i quaj banda, kompani, biznesi, të cilat sponsorizohen nga ata që i quajmë oligark, rëndom, dhe nuk ke sistem demokratik në kuptimin se ke të papërfaqësuar gjithat popull që s'ka para. Do më thënë, populli gënjehet një ditë për votën, ose i blihet vota, partit punojnë për ata oligarkët. Dikur, kur ishte Edi Rama në partin, në fali, në Tiranë, kryetari bashkisë, pedaloshim me dy. Pse? Se ishte kryeministër Berisha, po marrat një periudhë, dhe Edi Rama, i kryetari bashkisë, dhe këta oligarkët
ndaheshin këte andaj, po dy, të dyja partit ishin parti oligarkësh, ku së fundi, për shkak të dështimit dhe tyre të një pjesët mirë tyre oligarkëve, na kanë hyrë dhe kriminelet dhe trafikantët. Atëhere, ky është sistem, kap një grup të fuqishëm, financiar, ekonomik, dhe kontrolloj gjithë ekonominë, kontrolloj atë oligarkët që të gjithë, dhe ndërton një lloj sistemi autoritar. Ky është problemi jonë. Dhe problemi që kanë, pse ka dalë opozita, ka pas dhe drejt opozita, edhe pse mund mos dilte për një mjë arsye, edhe për të kaluarën e saj, po ama në këtë sistem, kur ti mi kap të gjithë, s'ka më as bashki, se ke marrë dhe bashki në Tiranës, që të kemë ca oligark me vete, të kemë dhe ca media me vete, se si që kishte Edi Rama në kohën kur ishte në opozit, apo jo, atëherë që ngellet? Ngellet që opozita ka dalë jashtë loje, është jashtë sistemit, sepse e kanë zirë kjo sistem jashtë, sepse asë nuk ka përfajsuar një kur. Po që e kanë ndërtuar dhe verë. Po, pa dushim, sepse edhe vetë nuk kanë ndërtuar, se të dy e janë partit të djatha, thonë liberale, të gjitha, këmdojnë, këta janë të majtë, po këta përfajsimin e shtresave më të brishta, e kanë halin e fundit fare, që mund të ketë Edi Rama, kjo është përfajsimi shtresave të brishta. Atëhere, ky është problemi. Ne kemi një sistem autoritar i cili po degeneron, po degradon, sepse jemi dhe të paaftë që ta bëjmë, qoftë si Erdogani, apo si Putini, që të paktën kanë naftën, prodhojnë ekonomi, apo si Kina. Ne, duke qenë të paaftë, neve shkojmë kapemi edhe këto trafikantët. Neve bëjmë, vazhdojmë ndërtime me kulla që janë absurde fare, sepse duhet pastrohen paratë e trafikantëve që të qarkullojnë ca lekë këtu në Shqipëri. Ky është problemi numër një. Dhe kjo do pakt. Pakt, ku me qenë bësh pakt, ku bët pakt me ata që dun shtetin, që ta kontrollojnë, që të pasurohen vetëm. A mund bëj pakt një njeri që thotë të ndërtoj një shtetën që të nfusim mua në burg? Jo, ma. To, Vushat, a bëndo të pak partijës Sajdi se sot në gjëndin që ajo është, po t'i besosh versionit Lubojnës, por në fakt kam unë për shtypin që disa prej, jo të gjitha, po disa prej shqecimim që ta Lubojnë i nda dhe ju pak më herën. Tani duhet ndajmë një gjë që në gjykimin tim pakën është thelpsore, që unë si jam as prokuror, as gjyqtar, jam politikan, edhe në opozit, po edhe në qeverisje, nuk kam bërë ndonjëherë akuzat karakterit penal dhe nuk shkon as me formimin tim. Zoti Lubonja me drejt ngrejt disa shqecimi që atë e preokupojnë. Pikpamja ime është që në këto 30 vite ne kemi provuar gjithë trind, vjetër, burra, gra, gjenerata nga më të ndryshme, dhe kemi kuptuar që për disa çështje që janë themelore, ne na mungon sistemi besueshëm. Mua, për shembull, më intereson që ne të kemi një debat si shoqëri, jo kush e morri X koncesion apo Y PPP, po të kemi një vizion më të gjerë zhvillimor për vendin. Pse them këtë? Sepse ne sot për sot, 30 vite mas rënjës komunizmit, e dini me çfarë konkurrencë, çfarë kemi avantazh krahasuar si Shqipëri? Kemi varfrin ton, krahun e lirë të punës. Dhe kemi monedhën e dobët. Sepse një forcim i monedhës do të krijonte efektin e kundër tek eksportet. Dhe do të na nxirrte një pjesë të mirë të fasoneve jashtë loje. Pra në qoftë se do më thoje sot, ta lidhe dhe me temën kërësore për cilën jemi thirur për diskutuar. Që se do më thoje sot, supozojmë që BE-ja thot e janë i dhe boni pjesë e bashkimit Europian, ju garantojë unë qofë në qarkun ku unë jam deputet në qarkun Shkodër, për fatë kesh një pjesë e mire e fasonve do të dinin jashtë biznesit. Për shkak standarteve dhe të kushteve të punës që kam, për shkak të kraut lirë të punës, dhe ne tani duhet fillojmë dhe të mendojmë për 30 vitet e ardhshme, do ndërtojmë një ekonomi që bazohet në dije. Kam shkuar në Izrael disa herë. Kryeministri i Izraelit, Netanyahu, në takimin e fundit pa të thënë sa inxhinier keni, sa matematician keni, çfarë ndodh me ju me dhënat, me big data, çfarë ndodh ju tek konektiviteti. Koncepti jon për konektivitetin është ndërtimi i rrugës, është infrastruktura fizike, dhe jo ndërlidhshmëria që po vjen si pasojë shkundjes teknologjike që po përjeton bota. Çfarë bëni ju për hubet inovative?
dhe si investoni ju dhe si e lidhni nevojën e tregut me me shkollimin. Dhe po të shohësh të dhënat tona për kërkimin shkencor, ne kemi një problem të madh. Ne të gjithë tu diskutojmë kush e mori këtë PPP. E para, ndoshta ka ardita që ne të përcaktojmë që projekte që janë të një afati kor 20, 30, 40 vjeçar të kenë një procedurë tjetër miratimi. Dhe mos të përfundojmë banalitete ku një kryetar partije në opozitë çon letra bankave për mos funksionuar. Aty e keni pasur ligjin e PPP-ve zoti Bushati dhe nuk e keni pasur sot as 2016-ën, as 2017-ën, por e keni qenë 2016-ën aty në sirtarin, besoj edhe tuajin, ligjin që propozoi një parti që atëherë kishte aleate, BSI-a, dhe sot e keni përballë. Dakord, më dakord. Unë po e them edhe një gjë tjetër, pse shkoni aq larg? Doni që unë bëjmë autokritik. Po e them që kemi programin ton 2013-s, ku e kam ku një nga kontributuesit e atij program jam edhe unë, ku ne kritikojmë hapur propozimet e pakërkuara të kohës të qeverisës Berisha. Pra, i tha që do t'i shkoni të gjitha. Zoti Lubonja që e ndjek shumë mirë Italinë, e di që partitë politike nëpër Itali një herë në vit bëjnë edhe një rishikim të programit ku janë, është si analiza kur shkon te doktori një herë në vit. Pra, ne po diskutojmë 2013, zoti Bushati duhet pranoni që qeverisja juaj ka dështuar. Po jo mo zoti Ballo. Se ka dështuar nga sistemi që premtuan. Pse shkon çdo vit te doktori? Te doktori nuk shkohet vetëm kur dëm diçka. Bota shkon te doktori për parandalime. Dhe edhe një herë po e them që qeverisja nuk ka dështuar. Çdo forcë politike serioze punon për të vetë korrigjuar, sepse edhe një herë thash, tranzicioni, ne kemi përjetuar forca politike që kanë qëndruar jo më shumë se 2 mandate. Ne po shkojmë drejt një mandati të tretë. Në rast se duam të shkojmë drejt një mandati të tretë, nuk do ta kërkojmë pushtetin si qëllim vetvete. Por në raport me nevojat që ka gjenerata e re. Dhe këto janë disa pyetje të cilat ne si japim do të përgjigje sot për sot tu. Po është koha që të fillojmë të mendojmë për përgjigjen ndaj këtyre pyetjeve, sepse kemi kuptuar që me këtë kapitalizëm grabitqar, që në shumicën e rasteve është ndërtuar për shkak mungesës traditës, ne nuk ecim dot përpara. Kjo është çështja. Po, shiko, ka përshtypje që qoftë zoti Lubonja, se më apeloj qoftë zoti Bushati, janë duke folur për, duke marrë analizë kualitetin e sistemit. Unë nuk po marrë analizë kualitetin e sistemit. Se e përket kualitetin e sistemit, unë bje dakord me ju, që edhe për 100 vjetë, jo ne, po edhe ata që janë brenda familjes europiane, kualitetet e sistemit nuk e arrin dot. E dim shumë mirë. Dhe nuk jam duke folë për vëndet lindjes, ma dje dhe për vëndet themeluese bashkimit europian. Unë jam duke folë për sistemin. Jam duke folë për sistemin, sepse në qofë se ne do të ngeleshim të PPP-t, që janë një problem shumë i madhë, të koncesionet, që janë një problem shumë i madhë, Jo si instrumenta ekonomikë, nuk jam duke folur, janë instrumenta ekonomikë pozitiv. Mënyra se si trajtohen, në qoftë do të ngelishim të këto, praktikisht nuk kemi thënë asgjë. Këto janë kontornot sistemit. Kur unë them që ne duhet flasim për sistemin që na ka rënë, them, sepse në qoftë se në vitin 2019, e kemi bërë disa herë të debat, në qoftë se në vitin 2019, ne shkojmë në një palë zgjedhje, dhe themi, rikonstruktojmë një model monopartitik ka rënë sistem. Në qofë se nga pikpamje kushtetuese, ne e kemi zgjidhur sistemin tonë drejtësi, zotri, ke një, dy, tre shkallë, ke edhe një gjykatë supreme që gjykata kushtetuese. Në qofë se gjykata kushtetuese nuk ekziston, në qofë se gjykata e lartë nuk ekziston, ne nga ka rënë sistemi. Ky është diskutimi madhë sot. Probleme me korupcioni, si që kemi ne shumë të mëdha, po ka sa duash edhe Maqedonia, po ka sa duash edhe Rumania, po edhe Bulgaria, po edhe Polonia, për mos folë dhe vëndit bashkimit Europian, probleme korupcioni egzistojnë dhe atje. Do më thua që këtu tek ne janë ma akute, po janë, po lidhet gjitha me kualitetin e sistemit. Unë them, ne, ma di unë shkoj një apë në tute, unë them, ne në karën sistemi, të pak të në aspekt informal, ne kemi pasur sistemin. Kemi pasë gjukatë kushtetuese, problematike sa duash, ndoshta gjukatë kushtetuese ka qenë institucion më i mirë në Shqipëri, po kemi pasë gjukatë lartë, kemi pasur. Po kemi shkuar zgjedhje me një sistem pluripartitik, nuk e kemi më atë, në arsenuar. Unë prandaj jam shumë i shqetësuar për këtë. Dhe them, tani pakti kombëtar,
si do të arrim paktin kombëtar? Nuk mund të arrim dot një pakt ose ne mund ta pretendonim paktin kombëtar që është i nevojshëm. Unë jam dakord me ju. Në qoftë se ne të paktën formalisht sistemin do ta kishim, nuk kemi sistemin, ne duhet të rikonceptojmë, duhet të rithemelojmë pluralizmin politik. Që kemi cënuar, do thuash nuk e kemi në pushtetin qendror, po kemi, nuk ka rëndësi fare. Nga pikpamja cilësore sistemi ka rënë. Në qoftë se ne nuk ngrem gjykatën kushtetuese, ta ngrem, ta funksionalizojmë apo gjykatën e lartë, ne praktikisht nuk mund të flasim për sistem. Mua kjo më shqetëson, dhe në qoftë se ne këtu e pranojmë të gjithë që këto nuk e sepse është një fakt. Etj, etj, them. Tani, më thoni, si mund shkosh